par, ujin për të pirë, a ujin për të larë, apo lozhat në antë rrugës, a qëndën gordat gjitha. Këtu mjerë si ne që kemi lindur, e mjerë këta që jetojnë këtu. Ne që vim që andej, njerë në pak kohë që vim, ma më mirë mos vim fare. Tur pi botës, për uj, edhe për... Ja, këthe, shikua që bënë qëni. Bota e mbajnë qënë në shpi, li lajnë, i bëjnë të gjitha, ne po i hamë. Ne jetojnë vetë aty qëni, suati. No, më falë, jetë qëni sësh kjo, jetë qëni është. Ka kaluar e dirama për në... Për t'i kushtë. E në vërëar... Po, në qafi, jo këtu. Në një qafi, jo këtu, këtu, ja, aty, ja, aty, ja. Do me dhe në kur erë dirama, hojshë në veturina. Po, vetë ma tërë i heqe vlora, lërë. Kush gjenë e të gjej. Po, thanë që është kështë marë zgjidhje, po shkojmë që në mes lagjës këtu. Ja, e të ka marë zgjidhje, po shkojë në një deputet, në të mos e me i darama. Po qofte edhe një tjetër. Vetëm për qafën e Koçiut. Jo për lagjit. Për lagjit jo. Është një pikë në qafë Koçiut, është një pikë atje, atje hiqen herë pas here, kupton se kalon njëri apo tjetëri. Kurse çfarë janë pika në për lagje? Fare. Nuk hiqen. Shok. Kjo është muhabeti. Prej vitesh ky muhabet. Ka që kur është kësirë në bashkitë të bërë qarë. Ujë, kemi njerë në dy ditë. Ujë, njerë dy ditë ujë. Edhe ujë kemi nga lumi. Ujë lumi. Pijet a ujë? Jo, jo. Ne s'pimë, po. Jo. Po, jo, dhe me mutë, asë trupin dhe do, për të pijë s'keni fare. Po, si a bëni për të pijë, e blini? Sa, e blini me para. E blini me lekë. E blini me lekë. Po, e blini do të përshumë, pensionist. Po, jam një qi vjeqë. Po se sa dhe kështu me njërës, që po kemi bërës, bërës po kemi. Se në kërkoj, u aja për, ama pa u jo, pa drita jo. Këtu një qikë e të pri, prap, bete mi më të shuat. Do të desëm dhe përgorë, pa lija punë. Jeni dhe pjesë e Florës tani, jeni pjesë e qytetit. E. Pjesë e qytetit. Kjo është haklarohet. Zotë të nga shpëtojnë nga nëjë së mundë dhe të bërë nëjë kolerë. Si ku shkon ujtë, aty ku do e lem trupi, ku do e pijen ujtë? Ja, bëjtë, do e bësë për të qarë, po fola i shumë. Falem dhe. Ka edhe çon të vjen. Ora dhe që do të shajë. Po kjo. Ai si pas jeri do të. Vi se parë, këtë të gjithë.